Krijojnë probleme, ndarje punës, ndarje pronës, ndarje kohës, por ndarje çiftit i përmbledh të gjitha këto. Le të ndjekim çiftin tonë në odisenë e tyre të divorcëve. Çifti i hapur. Mund t'u lem pak edhe unë të flasim? Jo, nuk mund t'u lesh se kam hallë se ma bën piskoll tukun dhe jam i divorcuar, nuk kam grua që t'ma laj. Mira, të reshtuj këmbët se do vi Gjina, shoqja ime. Gjina, shoqja jote? Gjina, shoqja ime, zoku. Kur e gjete shoqja ti e ke shoqja prej meja të? Shoqja të prej te e Gjina nune, po arrove ti që kur u martuam ne të dy unë muajnë e mjaltit e bëra me Gjinën? Po edhe unë e bëra me pronarin e butikut, po kjo nuk do me thënë që nuk do shkojmë të bëj shopping në butik. Ah, si u ndave ti nga i pronari butikut që na more në qafë të gjithë dhe na more. Sa keq kam bërë se vazhdoj të jemi martuar me ty. Po, pra po, me mua, se dhe me mua këshu e njëse dërga darë si me pronarën e butikut, me shëqëri që kemi, mi qa vëtër, e? Deri sa me martove, pasaj fillove të me tretë është dërga darë. E si, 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 pasaj më ndave nga gjithë dashnoret e mija, gjithë, deri sa mi thithe dhe kartat bankare si automat mi thithe. Si bon, aman, se vetëm Gjinën të kam arë si shoqe, nuk të kam bërë asgjë. Shiko këtu, në qofë se do t'i ndajmë edhe shokët, si që i ndam të tëra, jam dakord, t'i ndajmë, shumë mirë. Unë e kam bërë atë listë me ko, bile do vinë dëshmitar në gjyqë. Shumë mirë do bënë që do vinë në gjyqë dëshmitar shokët tanë, sepse ata e din shumë mirë që së kam shqetsuar kur, edhe në mes të natës, kur kam pasur nevoj të bëj pak dashuri, kam shkuar, kam trokitur gjetë, vetëm që të mos gjoj ty nga gjumi. Ua, po ku i ke këto shok, më thuaj një emër, kush që nga ky shok, më thuaj. Gjithë shokët që kemi pasur, shokët e mia, gjithë shokët, gjithë çka ke gjithë për me. Gjigi, migi, qiqi, buqi, quqi, bigi, zigi. Bigi, shoku jot, po bigi vjen për me, më se më gjuan mua, për ndryshës do t'a kishte par derën. Shë bigi, unë e tisha që kisha shok ngush bigin. Pa, bigi. Pa, që kujtoti se bigi të gjuan ty se je bukur e mire? Bigi të gjuan ty nga i nati se unë i kam pas gjujt grun, për ndaj. Ua, gjuan gruan e bigi ti, po na fliqe ma, ajo shkon me picirelën e bigi të bloku. Pa, sa mbrapa që jo, zot, je shumë mbrapa. Unë jam mbrapa, që kur e di u këtë mua bet, po pse kotu ndava unë nga picirelën? Po mi ma, gjithë shoqëria që nga të lidhu me njëri tjetrin, po unë? Me kë? Ti me kë? Me mua pra u lidhe, si me kë? Ua, sa gabim që kam bë. Që ka? O përveç syzeve ti pas këdhe strabizëm. Nomi, sa shpejt e kapemi. Ua, pse nuk e dije? Nomi, unë e dija, po që dite me ty, mas 5 vjetë është martes, më thua që kam strabizëme? Po, normale, nga ta dija, ti vjen vetëm natën, ku ti shos syte tu? E vi vetëm natën, sepse dhe po të vi ditën ty të gjejnë për dyqane, i e për shopping, nuk je fare këtu. Pasaj edhe kur jemi parë, se mos më ke parë ndo njërë në sy, gjithmonë vetëm nga gjepat më ke parë. Më vret ndërgjegja që nuk të kam trahtuar. Pale, në me ato se më ke trahtu, sa e ndushme. As njëherë. Pale, e se e dim shumë njërë. Kush është kjo? I dit i njovë gjitha, me pika t'i di, me pika t'i di. Ua, kush është? Gjitha bankomatet e Tiranës më ke trahtuar. Ah, bankomatet, po bankomatet normal. As njëherë nuk do të ndajem nga bankomati. Po, me një kartë tjetër, jo me kartën time. O, u lëri lafe, tani qa do bëj me Gjinën se ajo po vjen? Donaj se kustroj? Atere ta pysim Gjinën, Gjina, me këtë do të rishti shpirti, me mua apo me Merin? Me atë uri mashkullore që ka jo, djetë që do të zgjedhi ty. Po normale, se jam mëj mirë, jo se ka jo gjë me meshkujt, se Gjina është femër e qëndrueshme pas divorcit të shtatë. Ma vjen ke. Dakord. Mund të bëjmë një kompromis? Unë për mbaj gjatë javës ti në fund javë, me që unë dalë për shopping. Më në fund, alëmet kompromisi. Shumë mirë. Sa e mirë je bërë kohët e fundit, që kur jemi ndarë, je bërë shumë e mirë, Meri. Qa po bëmë, po më gjuan jam gruaja jote? Mos, më si arrova, më përpse gjuhet gruaja jote, më barë. Më falë, nuk deshe. Ska gjë, po mi më mund të bësh edhe mund të më gjuash ndë njerë. Po jo, më qatë gjuhi unë ty t'i e zënë me gjukacin, po dalë për para Gjinës. Pritë mos a Gjina sejnë.